Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e uron homologun serb Aleksandar Vučić në ditën e shtetësisë dhe e inkurajon atë që të bëjë hapa përpara, përfshirë dhe kompromise kur është e nevojshme për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Inkurajoi Serbinë të ndërmarr hapa përpara në promovimin e paqes dhe stabilitetit në të gjithë rajonin dhe të ndërmarr hapa proaktiv duke përfshirë kompromise kur është e nevojshme me qëllim normalizimin e shpejtë të marrëdhënieve me Kosovën përmes dialogut nën patronazhin e Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të punojnë ngushtë me ju, Prishtinën dhe partnerët tanë të BE për të arritur këtë qëllim të rëndësishëm, shkruan Biden në letrën dërguar Vučić sipas mediave vendase. Biden i kujton Vučić se Serbia ka votuar për disa rezoluta në Kombet e Bashkuara që e dënojnë pushtimin rus të Ukrainës, por nuk është bashkuar sankcioneve të perëndimit kundër Rusisë. Së fundmi, qeveria e Kosovës nxiti reagim të ashpër të SBA me vendimin që ndalon përdorimin e dinarit serb. Zyrtarët e administratës amerikane, ku më i fundit James O'Brien, kërkoi ndërheqjen e Kosovës nga ky vendim, duke paralajmëruar se çështja mund të rrezikojë partneritetin me SBA. Dialogu është e vetmja rrugë, tha për mediat këtë të mërkurë sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Kemi parë rritje të tensioneve në Kosovë dhe pjesë të tjera të Ballkanit perëndimor muaj të fundit. Mesazhi im është që të gjitha palët duhet të përmbahen nga gjua inflamatore dhe nga veprimet që mund të eskalojnë tensionet në rajon. Kur vjen puna për Kosovën, rruga përpara është dialogu i lehtësuar nga BE dhe inkurajoi Prishtinën dhe Beogradin që të angazhohen në mirëbesim në dialog, ka thënë Stoltenberg.